Luiz Ejllin nuk ka hezituar të publikoj video ku një dron është faqur në koncertin e Elvana Gjates ku ka qenë posaçërisht për Luiz Ejllin dhe ai në shenja humori ka thënë këtë herë e lejoi Big Brotheri dronin dhe me sa duket ka ngelur shumë i kënaqur nga ky mesazh që ka marrë nga fansat e tij dhe me sa duket fansi I cili e ka dërguar dronin është Luiz Kryefjala, një nga faqet më të ndjekura në Instagram pas Luiz Ejllit I cili është I dedikuar tërësisht personazhit të Luiz Ejllit.